Mjeshtri, Ai Piranishi, të Shqiptarët të lutin dhe gjithë safin e të rreve, por dhe të prindve që karakterizuan fëmijët e tyre, djemët e tyre, me skuadrën vjollcë të Shkodrës, por dhe për gjithë për komunitetin shkodran që ka besuar për fëmijët e tyre tek një mjeshtër i cili prej vitesh ka nxjerrë talente të futbollit shqiptar të njohur jo vetëm në Shkodër, por dhe në Shqipërinë e arsaj. Një dorë lëvizje për Shkodrën dhe për të festë të bukur për klubin e futbollit Shkodër dhe për të festë të bukur që bëmë, sepse mbyll një sezon shumë suksesshëm. Tre ekipe të Shkodrës janë në superiore. Pra edhe pse është një klub amator, tre ekipe i ka në kategorinë superiore. Konkretisht, U13, U17 dhe U19. Meritojnë të gjojnë për komite për të sukses, dhe ka që komite futbolistët të presën e dorë komite U13. I presën e dorë komite, djemë si patit të klubin futbolit Shkodra, ekipi U13. Me në dorë komite dhe u presën ekipi U15. Shkodra! Me dua trupitje presin U17 Shkodra. Mbushët Sava, në kytës mërinin Stadiuso, në stadion e Loro Komisit Shkodrës, ku shohë dhe zvejari, cëmë në tani hoxën, dhe shumë një futbolin Shkodra këtu, dhe është vërdet në isi. Kjo është Shkodra, në mund të kuptohë Shkodra pa futbol. Dhe me dua trupitje tu e presin U19 Shkodra. Për të futur në Superlig me kontratët e tyre individuale, se që ata superiore janë, por për të bërë kontrata, ta shkon, me ekip janë. Shikoni sa bukur, në dëmë si ku kanë përbalë Taradoshit, një mbaj me ngjyrë vjollcë, në dëmë si ku liqeni Shkodrës sot, është lyrë vjollcë, është lyrë me ngjyrat e klubit futbolin Shkodra. Në nësërën kubra, me ta në stok, kur në krisht kronar ishë tifoz në sportin, zonin përmarin Rahofta, që në ndërën sot, se bashkë me të rekuterën, simpatike të shkodrës, Ebola Bilali, përfesusën të një toze, e familjës e madhe Bilali në shkodrën. E bashkë me sot, është qëtari i presidentit të Republikës e Shqipërisë, zonin një me ta për sportin, Mjeshtri Leonard Tasek! Sot bashkën e do tjetë sekretari të tyshëm i Federatës Universale të Pagës, Zoti Kaliroshi dhe Zonë Marije, kryetare e Federatës Pagës në Shkodër. Së bashkën e janë kolegët simpatik, kolegët e johur, pena të arta të sportës shqiptarë. Shpëtim Gjoshi, analist i Radio Tiranës. Ikona e gazetarisë sportive që pas pak ditësh do të ndërkohëroj me titullin mjeshtër i madh, kryeredaktor i Breqëm, Bashkim Tuba. Drejtori i Sportit.al, komentatori që Buçet Galaçi, me zëri i tij dëgjon tashmë në Europian, në Radio Tirana, Yusuf Gürtel. Dhe komentatori tradicional në Radio Tiranës për afro 20 vjetë, Rok Breqi. Karicula, e tua dhe një dorë në vje të gjatë dhe të bukur si vetë karira e tyre futbolistike. Filim ishtë për mjeshtër, Ismet Hoxha! Bravo! E dorë në vje, por një tjerë shkot dhe 24 karas që me bëri ku pis emrin e ti. Po e mbajti me ti një tërën dhe vazhdo të mbajta shkot si taj njeri kime dhona këtare. Armando Cungu! Por roja që nuk e la preke të porta shkodrane. Ave një tani! Dhe, ku prak kam Titaniku, e vaznis Titaniku, vëdes, Titaniku që nuk bytën. Ai, që shënqeu me kontarën, dhe që i shtarë ku në Gjermanën, hysnja!
să ție special, e tifoz de mama șoles tuti de președintele Rahmani. Dar vreau să spun că Sufi,
Robu, God's in you. We congratulate you on your faith, and we wish you a great job. And thank you for presenting us. Ви пошатили жінка за нас против школи. Вона наша сьогодні. А то, чи не кемі всі об'єктив, чи десь в джур де дюре, і буде шкура, то були шкодра на ладі і шіптар, на презенці де дюре. Ну, тян житом, ти сидиш ту, орфмін тон, чи ан, де кіпі шкодра, тут і сої, на то і буде шкура, то ти були. А ще з Міані, Армано Цумо, а де Дельдані, Сподемікує, і Светоча. Доброго дня, мовіли, що ми зашкодили. Pasuci i tifozave të Vllaznis, për kote fundetur kam marrë një plerë e vogël, e kam marrë këtu në futboll Shkodra, Tuti Ramani. Bravo me për Tuti Ramani. Kuçet du, kuçet du, kuçet du, kuçet du. Do të jetë një shëndet të çon për një mik timin, Rohan Lazari. Më shpëlqen Rohan Lazari jaku. Shkrim që është banë në Facebook, pa i banë një motivim dhe ka qenë vetë përpër një stimën dhe motivim që i ka pa klubi të futbolë Shkodra. Për shkësja. Amen, Gabi. Që në profesur që t'i kësë në bashkëtor të mi i kraj i djallë, prejti këtë rëfime që bashkë me ta kemi një rëptim të gjatë për të arritë atë objektiva dhe qëllime që i kanë mund vetës, që që i përshkësë dhe prezencën e prejtë. Amen, Gabi. Në një ajon, e këtë të bëllë shkodra, është vetëm të jibi e lërudi. Bile, unë kam të shkërë të këtoj dhe kolektiv një këto. Arpjan Kopligu, Bajar që nukë, që nisë të nga... Këmë të dohë të stafi, të arrega, një do në një për të arrega, a fërëni pak më të nukë të shkodra, sawa, lagu nga, një do në një për të arrega, e të do në një shkodra. Një qita, nuk i qëvojtë e jurej suksese
Marsilve, lartë me lartë shkojnë të flitë që janë mrekullushe. Sukses! Tjera, përse në shërën të thonë një qa, një në kërën është për ju, në të shërën, një në gjithë, një nga qëma. Në në e në gjithë në një shërën, që të në kërën është një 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 të gjithë, që të në kërën një qëtanë, që të në kërën që të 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 që Atëherë, shikoni pa këtu. Në 20 vjetor kur e bëm në Shkodër, bashkë me kolegun tim Gaspar Marku që e moderuam, ishin 20 trofe. Tani janë 50 trofe. Një dorë në vitër për 50 kupa e kipit që do në Shkodër. Pa nga 20, nga 20, janë dorë 50. Në pak vite janë shkuar 10 trofe. D'akord, profesor? Janë njësa? Nga 20 trofe në 20 vjetor, tani kemi 50 trofe të fituar. Urime dhe tikzoni e i poshi 500 trofe. Tani. Ok, tani, falemderit DJ, falemderit edhe orkestrës që do të kemi më pas, se sot e kemi si dasëm, por do të mbaroj ceremoninë, e cila do të zgjasë gjitha 40 minuta, dhe pastaj do të keni një drejt me muzikë, me hare, me intervista dhe me shumë plesi. Por në ceremoni do të lavrohen sportistët më mirë, apo jo? Gjolëshëdhusit më mirë dhe lojtarët më mirë dhe gjithçka. Këtu janë shumë dhurata sot për ju. Por gjithsesi, unë do t'ju ftoj të uleni, të zini vendet, të përcjellni një mini dokumentar të shkurtër, do t'a ndërpresim, sa është 20 minuta, do dhe japim 2-3 minuta, për efekt kohë, dhe pastaj do të vazhdojmë me trofe profesor, d'akord? Atëherë, kalofshi bukur, një duar në vitë edhe njërë për gjithë ju!